Ja, ku kthejmë përsëri që kohës ndëruar, jemi me profesor Franz Samani. Sot po flasim për romanet e tij, pasi është shkrimtar, shkruan, ka bërë 7 romane. 7 romane nuk janë pak, është një kontribut i madh që ka dhënë për shoqërinë shqiptare. Do të flasim profesor për romanin e dytë, që është Tobelia e penduar. Në fillim fare do të mendoja që një titull interesant, edhe fjalë interesante, Tobeli. Po. Ç'është Tobelia dhe mandej pastaj do flasim për përmbajtjen e librit. Po, kam pyet kudo që kam ba ose për urim ose diskutim kështu se nuk e sidomos në viset jugore të Shqipërisë nuk e kanë qartë këtë fjalë. Ka qenë diskutim edhe në shtëpinë tojena, votues në shtëpinë tojena, a Tobelia apo Virgjëresha. Vërtet se Tobelia, fjala Tobeli nuk është fjalë thjesht shqip. A është origjinën turko-arabe dikun. Por ekziston një farë dallimit mes të Tobelis dhe të Virgjëreshës. Virgjëresha, fjala Virgjëresh rrjedhën nga Shën Maria Virgjër. Do të thotë ajo, Virgjëresh mund të jetë vetëm një femër, një femër pastër moralisht, do të thotë që nuk ka pas ose nuk ka lidhje takime me mashkull. Kurse Tobelia është pak tjetër, Tobelia mund të ketë pas lidhje me mashkull, mund të ketë qenë edhe e fejuar, por për një shkak të caktuar, për një kauzë të saj, ka heqë dorë prej martesës dhe është përkushtua një qënë. Tobelia e romanit tim heqë dorë nga martesa në shenjë të revoltës ndaj sjelljes meshkujve ndaj femrave. Në këtë rast, konkretisht, sjelljes brutale të babajt të saj ndaj nanës. Kjo është një ngjarje reale? Po. Jo, kësë ngjarje është ka sa të duhesh. Jo, në rastin konkret, në rastin konkret tuaj, po, rastin konkret është një i këtij mirë, po kjo i takon një periudhë mbase 100 vjeçare. Romani fillon me një legjendë, ajo legjenda Gropa e Zezë, qyteti, fshati quhet Gropa e Zezë, nga shkaku se sipas disa bot kuptimeve, bindjeve, dasmorët, kur janë takuar në rrugë, kanë luftuar, se cila rrugë të kanë qenë kamësore, të ngushtat, normalisht, se cila nuse të kaloi për para. Ajo që të kaloi për para, do të ketë fatë të mirë. Ajo që kalonim Roman nuk do të ketë atë fatë. Dhe kanë ngullë kampë të dy parë dasmorë, se cila të kalojnë, nuk kanë ardhëri të zgjidhja mërvet, kanë fillua grindjet, mandej edhe përdorimi i armëve, dhe aty vritën 22 dasmorë dhe 2 dasmoresha, kurse 2 nusët shpëtojnë. Kjo është për thëmë legendë, thonë se ka pas rastet e tila. Ka pas rastet, njështë në malësi, për shamëll, afer kështicët është një bjeshtë, ka tjetë quhet vorët e dasmorëve. A i vend, ta është vërtet se janë... Edhe në Tresh është një vend që quhet dasmorët. Në Tresh është një fshat që është në mal, mbi Binosh. Në mal, do është ala, jo, por është në korit, në bi korit, në mes dy bjeshkve, korit të kështic, aty janë një vend që quhen vorët e dasmorëve dhe shifën aty. Këto dy nuset u lërisin nga situatë dhe momentalisht heqin dorë nga martesa dhe i përkushtohen luftës për shlirimin e vendit, veshën, se zakonisht Tobelia që e thflokët, veshët si mashkulli me rarmen dhe del në malë për të luftuar. Mërë pjesën ku vendet, ka drejtë mërë pjesë në ku vendet burrave, mërë në vendimet, e tjera tjera. Në këtë roman, jam mundua të parashes edhe pozitën e fështirë të femrës shqiptare në përgjithësi, në veçanti të malësores, e cila, si pas, mas mirit e ka vlerësuar Lek Dukagjini, kur thëtë,
femna është rob, do të thonë jo rob luftë, rob antar i familjes, që shërben vetëm për të trashëguar familjen, asgjë tjetër. Ska kur farë drejtë të tjera. Ashtu shkruan në kanon të lëkëtura gjenit, dhe atë fatja ka caktuar kanoni, dhe edhe unë e gjeneratat paramet edhe ma shumë i mbajnë men, që femnën nuk e ka pyet kur kush, as për fejes, as për martes, as për ndo një pun tjetër, vetëm ka qenë detyruar të kryej punë të shtëpisë, të rrisë fëmijët, të respektoj burrin, asgjë tjetër. Për çdo, ajo ka qenë e fundit në shtëpi që ka mundur të vendos për diçka. Dhe tash... Tobelia e penduar, kush është penduar tash? Po, tash po shohim. Tobelia është tjetër. Tash, unë kam marrë dy bardhë lukën, një njëri për kohën shumë ma përparimtar dhe Gjergj Markun, një njëri trim i guximshëm, patriot, por me ide prapanike. Dhe ata luftojnë së bashkut, dalin fitimtar në betejën e njohur të Plavgucis në vitin i mjetë, pas Kongresit Berlinit që i jepet nalit zi dhe kur kthehen duke u kthyr vendosin që kur të lindin fëmia, nëse njeri lind vajz e tjetëri djalë të i martojnë, nëse lindin të dy fëmia djem të vlazrohen, nëse vajzat të motërzohen. Po, fatit është që e shoqja Varelux lind djalë që ja e pëmërin Trimi, kurse e Gjergj Markut Suzana. Dhe Suzana e Trimi martohen, në vërtet nuk martohen, por ndahen. Ai shkon në shkollim në Angli, kurse kjo merë vendimin që ta anuloj fejesën dhe të shpallet të Tobeli. Jo përshkak se nuk e donë të Trimin, të cilin praktikisht edhe nuk e nifta, i kishtë të shkua, por përshkak të sjelljeve të babajt. Babajt, sa herë që vinte në shtëpi, rrehte gruan si kafsh praktikisht. Deri në një moment që ajo kur bëhet pak më e madhe, e kap për dorë dhe e pushton, nuk e lejon, edhe thot se ti askur ma, nënën time nuk guxon ta preksh. Edhe këtu shpallet Tobeli, veshët si mashkull dhe u bashkohet luftarve të Liris. Intereson një zëpse që jo të penduar, këtë Trimi, djali i Bardh Lukës, kthehet nga Anglia, në Shkodër, punon, por u bashkohet e laj forcave, Shkodrane në një luft beteja e Agrit në Dukagjin, takohen grupi i Shkodrës me grupin e Malësorve, shënojnë një fitore të lavdishme në atë vend dhe për të uruar fitoren, për që fojnë njëri tjetrin, diçka e zjartu lindë për brenda. Diçka që asa ta nuk e kuptojnë dhe kështu nuk din kush janë, por ma vorë njoftohen edhe me gjithat e martohen. Po, nuk është vetëm kjo në gjarja, këtu ka, këtë roman ka dhe disa në gjarje tjera, është që është e vërtet, e dinë. Gjithë është procesi i Prizrenit. Se unë tash këta martohen, fitojnë vajzën, vajza e tyre shkollohet, edhe në vitin 41, kur Italia fashiste pushton Shqipërinë dhe troje shqiptare gjithun i bashkonë në dërtet, Ernest Koliqi i dërgojnë 300 mësuesa në Kosovë, sëpse nuk ishte mësues. Mes tyre është edhe vajza Suzanës, Liria. Na atje, që është e vërtet i dërgojnë janë edhe shumë tjerë, por Marije Shlaku në është edhe për ta kini dëgjuar edhe ju, Marije Shlaku, Gjergj Martini, kjo ka qenë qëllim, pse Gjergj Martini, që kanë një mësues intelektual që ka shkru edhe drame edhe 28 vjeqarë, një borë i pashim, me gjithë bashkëshorten, ku do që
Merë pjesë luftën, punon si mësuas, por e dënojnë me vdekje, po shkatohet. Ali Shukriu është prokuror publik, që shkurte, Maria Shlaku, Gjergj Martini, edhe dy tjerë, një prift edhe një tjetëri po shkatojnë, por të gjitha, gjithkund thuhet edhe në Kosovë, Gjergj Martini nga Shkodra. Ndërtet, Gjergj Martini është camaj nga fshatim. Edhe kom pas qëllim të qesën dritë atë gjenë që të adinë. Pastaj, ka këtu edhe në gjarje tjera, vajza e Lirijës, Liridona, mbetet paprind e vogël, e birsojnë në Prizren. Pastaj përshkruaj ato vojtjet në Prizren, thirrjet në polici, ikjen e saj në Shqipëri, nga presionet e mëlla që bëhen, dhe më në fund shkuarjen e saj në Amerikë, prej kumbe bashkëshortin vjetë në vitin 2008 për të marrë pjesë në shpallin e pavarësisë Kosovës. Kështu përfundon ky roman, po thëmë ka shumën, pak shumën gjare që lexuesve të këti romanit kisha preferua të lexojnë pak, ba me kujdes po zamë se sa, njeriun me mjë kërthinër, sepse ka shumë nxarje dhe ka përcime prej një nxarje në tjetërën, atër këthimi prap në atë nxarje. Unë i bajmë me qëllim ato në gjitha romanet për të mbajt lëzuasin, se në qofë se në fillim e kupton se për çkan shtjallet, herma nuk do të duket interesant. Po unë të falenderoj, profesore, dhe për informacionin sotët për këtë roman. Tani më datën 4, të dyta romane do të promovojnë në kishën e Shëmpalit. Kamera për ju, që do ju thuash shikuzve, tëftuarve, mund ju thuash një qka? Po, nëse mërë një pjesë, do t'i një të mirë se ardhur. Falemderit edhe ju, falemderit shumë për angazhimin tuaj, jo vetë mësot, unë jam 3-4 herë mësafir i këti emisionit. Jo pëse unë kam qenë, por ju si televizion edhe televizionit tjera, ju luani një rol shumë të rëndësishëm në ruajtjen e traditave, në ruajtjen e kulturës shqiptare, aqësa do të mund të ruhet, sepse kjo është një makineri që i asimilion njërzit Amerikanë, shumë shqirë ka asimilua miliona, miliona italianë dhe Gjermanët të ati, kështu, por dëtyra e jo nështë që spaku të aqësa të jetë mundur, të ruajmë ato vlera, të ruajmë gjuhën, se ajo shtylla një kombit. Kur humbe gjuha humbe dhe kombi. Ju, falemderit shumë që punoni me përkushtim në këtë drejtim. Falemderit, zotit Cama Qishit, në këtë bisedë informative për krimtarin të uajtë letrare. Shikues nderuar, duke falenderuar për vëmendin, mirë pafshim në një emision tjetër, në një sukses tjetër të Bashkisë Shqiptare këtu në emigracion. Mirë pafshim.